Partia Demokratike ka zyrtarizuar kandidaturat në dy bashkime mjaft të rëndësishme në vend, ato të Elbasanit dhe Kamzës. Ardian Turku ka vendosur të heqë nga mandati deputetit dhe të angazhohet në betejën për të rikthyer të djathës pas 8 vitesh bashkinë e Elbasanit. Në intervistë për Ora News, Turku e cilëson sfidë këtë vendimarrje, që sipas tij në thelb ka rikthimin e mirëqeverisjes në atë qark. Do të ketë një komponente shumë të fortë politike kjo fushat. Personalisht, përveç komponentës politike, mendoj dhe besoj që për sa më takon mua dhe në maksimumin e mundshëm, fushata do të jetë shumë goxha e përqendruar të paktën për anën time, edhe në interesat e komunitetit dhe në zhvillimin e atij komunitetit, qytetit Elbasanit, të bashkisë ardhshme bashkë me 12 komunat e tjera dhe të rajonit çik më gjerë se sa vetë bashkia e Elbasanit. Në këtë kuptim kemi sfidë. Ndërkohë, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka vendosur të jap mundësinë Xhelal Mziut të kërkoj një mandat të tretë për drejtimin e bashkisë Kamzës. Por në kohën kur ai kishte marrë miratimin e demokratëve, emri Mziut nuk qëndroi jashtë debatit në seancën parlamentare mes mashorancës dhe opozitës. Deputeti socialist Tauland Balla akuzoi kryedemokratin Lulzim Basha se ka ndërhyrë te gjyqtari i çështjes së kryebashkiakut të Kamzës duke kërkuar pafajsinë e tij. Dua të sjell sot para jush një fakt rëndqethës. Dhe ky është akuzë direkte për kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Eftoj sot dali në publik dhe deklaroj, a ka kërkuar dhe a ka bërë takim Lulzim Basha me gjyqtarin e çështjes Xhelal Mziut? A i ka kërkuar Lulzim Basha në takim gjyqtari të çështjes Xhelal Mziut? Nëse nuk shpall pafajsin të paktën të shtyjë shpallin e vendimit pas zgjedhjeve të 21 qershorit. I menjëhershëm ka qenë reagimi kreu të grupit parlamentar demokrat Edi Paloka, duke cilësuar deputetin Balla si shpifës. Sigur të ndodhë ajo që kërkon kryeministri i tij, lidhur me shpifjen, kriminalizimin e shpifjes, unë e kam thënë dhe herë tjetër, ky zotëria do përfundonte me burgim përjetshëm.